Çiljeta është zgjuar kështu, me dy bebusha simpatikë afër saj dhe me një çarçaf të mbështjellë pas trupit. Këngëtarja me ndryshimet e fundit në look është bërë edhe më e bukur se më parë. Urime, Çili. Albana Osmani ka nisur një kërcim ose thënë ndryshe një tundje beli seksi, ndërkohë që ka postuar këtë video në Instagram. Thelbi ishte që duhet ta doni veten. Sa formë interesante. Angela Martini ka treguar të gjithë botës jo vetëm veten e saj në super formë, por edhe të dashurin e saj të zemrës, së bashku me një super vilë të madhe në mes të një vendi përrallor. Bën jetë, Angela, rrim ne. Zonja Liri Berisha ka festuar ditëlindjen dhe mbesa e saj Dasara Malltezi e ka uruar gjyshen e saj simpatike me anë të Instagramit. Ajo ka thënë fjalët më të mira për të dhe me siguri zonja Liri është ndier shumë mirë. Përfitojmë edhe ne për ta uruar edhe 100.